Urime për qytetarët e Kosovës që nga sot do mund të lëvizin pa viza në vendet e zonës Schengen në Europë, kanë mbritur dhe nga krerët e shtetit shqiptar. Kryeministri Edi Rama shkroi në Facebook se ky vit nisi mbar për Kosovën me lirin e shumë pritur të lëvizjes në Bashkimin Evropian. Ndërsa presidenti Bajram Begaj, duke uruar qytetarët e Kosovës për këtë arritje, theksoi se kjo është një arritje e merituar, por e vonuar. Shpresoj që ky hap të përshpejtojë të gjithë procesin e anëtarësimit të Kosovës në Bashkimin Evropian dhe organizata të tjera ndërkombëtare.